Unë jam më i shëtitur se të gjithë. Jo për të mburur, jo për të ullur dikë tjetër, por sepse jeta ime ka qenë gjithmonë lëvizje. Kam qenë në rrugë kur të tjerët kanë qëndruar në vend. Kam ndryshuar qytete, mendime, njerëz, ëndra. Kam mësuar të mos lidhem pas askujt që më ndalon frymën. Unë jam gjithmonë në lëvizje, sepse vetëm kështu ndihem gjallë, nuk jam rritur duke pritur dikë të më shpëtoj. Nuk jam ndërtuar duke u mbështetur te premtimet e të tjerëve. Jam ndërtuar duke rënë dhe duke u ngritur vetë. Dhe po, mund ta them me zë të lartë, unë jam më i miri për veten time. Jo sepse jam mbi të tjerët, por sepse e njoh veten. E di çfarë dua dhe nuk e tradhtoj rrugën time për askënd. Bota nuk sillet rreth meje, por unë nuk sillet rreth askujt tjetër. Dhe kjo është diferenca. Unë nuk pres aprovime, nuk kërkoj leje, nuk jetoj sipas skenarit të askujt. Kam zgjedhur të jem sklavi im, jo i askujt tjetër. I punës sime, i ëndrave të mia, i lodhjes sime. Dhe ky është i vetmi skllavëri që e pranoj, sepse më jep liri, unë i paguaj faturat e mia çdo faturë. Ato financiare, po. Por edhe ato emocionale. I kam paguar me net pa gjumë, me shgënjime, me njerëz që më kanë shgënjyer, me rrugë që nuk kanë çuar askund. Nuk ja kam lënë askujt barën e jetës sime. Nuk kam kërkuar që dikush të më mbajë. Të më udhëheq, të më thot kush jam apo ku duhet të shkoj, prandaj të pyes, ç'lidhje ke ti me jetën time? Ç'lidhje ke me zgjedhjet e mia, me rrugët që kam bërë, me betejat që kam fituar vetëm? Asnjë. Dhe nuk e them me inat, e them me qartësi. Nuk kemi asnjë lloj lidhjeje. As emocionale, as mendore, as jetësore, ti ke historinë tënde. Unë kam timen. Dhe historia ime nuk ka nevojë për shpjegime, as për justifikime. Nuk kam ardhur këtu për të bindur, për të sqaruar, për të mbajtur dorën. Kam ardhur këtu për veten time. Për të thënë të vërtetën time pa frikë, pa filtër, pa kompromis, nuk kam asnjë borxh ndaj teje. As fjalë, as ndjenja, as sqarime. Nëse dikur ka pasur diçka, ajo ka mbaruar aty ku ka mbaruar respekti. Dhe nga ai moment, çdo hap që kam bërë ka qenë vetëm përpara. Jo për të kthyer, jo për të qarë, jo për të kërkuar, unë jam në lëvizje. Gjithmonë. Edhe kur dukem i qetë, brenda meje jam duke ecur. Duke ndërtuar, duke menduar, duke u rritur. Dhe kush nuk ecën me ritmin tim, thjesht mbetet mbrapa. Jo sepse nuk vlen, por sepse nuk është në të njëjtën rrugë, prandaj, mos ma lidh emrin tim me jetën tënde dhe mos e lidh jetën time me ty, nuk ka asnjë nyje mes nesh. Nuk ka asnjë fije që na mban. Dhe kjo nuk është humbje. Është qartësi. Është liri. Është fundi i një keqkuptimi dhe fillimi i një rruge ku secili mban barën e vet. Unë jam këtu për veten time. Dhe kjo më mjafton.